Mirëmëngjes, jam me Basir Çollakun në studio, gazetarin e mirë njohur, mirëmëngjes Basir. Mirëmëngjes Keli, faleminderit për ftesën. Do të ftoja patjetër, nuk kisha çfarë të bëja, domthonë dihet kam djegur me vëmendje kudo që e shprehur, jo vetëm rrjetet sociale, por edhe tek syri ku ke dal, sepse kjo është një histori që neve na vjen nga jashtë, domethënë pak a shumë kjo ka qenë dhe ideja jote që thoje që kur meren europianët, punët funksionojnë. Kur meremi ne, historitë zbehen, dhe i sa shturen. Si statistikat, është... Keli, na qojnë fatkesisht drejt këti konkluzioni. Ne kemi që nga Zibraga, piesa europiane funksionojnë, piesa tjetë u bot tasje bab. E një të gjë me Bajrët dhe Shkodës, e një të gjë me Mamina si që funksionojnë sekuestrë, sepse ishte deja, dhe përfundoi dënimi me dy shoferë që janë të rastësishëm, nuk kanë lidhje fare. Prandaj edhe këtu tek gjarja e fundit bëhet fjalë për një sasi të tmerrshme kokainë, domethënë nuk është se bëhet fjalë për një sasi të vogël. Dhe pra ata që merren me këtë punë konsiderojnë një sasi standarde. Ashtu. Për neshë të tmerrshme. Sigurisht. Dhe për aktorët e përfshirë, të cilët janë personazhe ndoshta pak të rija ndej, po të vjetër në Antona, me histori të njohura, por të lëna më njanë, ose të mbuluara dhe të mbështetura për të funksionuar, për të vazhduar. Aktorët shqiptarë, dy prej të cilëve, njëri nipi deputetit tjetri prap pjesë e familjes, nuk janë anonim. Nuk janë anonim për policinë dhe për publikun, për fshirën e tyre në veprat rënda penale, në trafiqe, në pengmarrje, në mrasje, në vënie eksplozivi. Pra është një grup që ka funksionuar prej kohësh, për cilin ka dini edhe shoku i nderuar kryeministër, edhe policia e shtetit, drejtori i përgjithshëm i policisë së shtetit, të vetmet që nuk kanë dini për këtë gjë, nuk ekzistojnë. Ata që nuk e dinë. Pra, e dinë gjithë, thua? Të gjithë e dinë, të gjithë e kanë lënë. Ata që duhet vepronë. Dhe mos veprimit, temi qartë, është vepër penal, sigurisht. Drejtori i përgjithshëm i policisë së shtetit në gushtin e 2018-s ka marrë informacion në zyrtar nga oficeri aso kohë infiltruar Milano Nuhu, që ishte denoncusi, le të them, i pari i kësaj historie, i kësaj ngjarje, dhe kallëzimi ka qenë konkret se ky individ të afërt të tij, Xhaxhaj, dhe njerëzit e tjerë merreshin pra me këto vepra të rënda penale ku përfshihet edhe trafikimi i drogës, kultivimi, eksporti. Nuk është një histori e re për policinë e shtetit, por ne nuk kemi asnjë lloj veprimi, edhe për vrasje. Bëhet fjalë për një email në 14 gusht vitit 2018. Eksakt, në gusht 2018. Që Emiliano Nuhuja ka dërguar drejtorit përgjithshëm të policisë. Në DNI ka qenë ish ministri i brendshëm, ja sa i kohë zoti Fatmir Xhafa. Dhe do të informacioni. Un kam një pyetje, sepse nga një herë rrezikojmë që dalim shpejt në konkluzion. Një informacion nga një infiltruar i dërguar drejt për drejt drejtorit policisë. Merret i mirëqen? Nuk do të thoja që ky është një vendim gjykatës që gjë e mirëqen. Jo, drejtori i policisë e merr të mirëqen. Por informacion që më lidhte oficeri infiltruar, kishte 6 vjet në këtë detyrë. Kishte një rrjet informativ shumë të gjerë, jo vetëm në zonën ku punonte, por në të gjithë Shqipërinë. Çmuajmë këtu që së paku 7 operacione, aq sa di unë, ja mund të jetë më tepër, ku ai ka marr pjesë infiltruar kanë qenë të gjitha të suksesshme. Nuk ka asnjë rast dështimi, asnjë rast dekonspirimi. Pra bëhet fjalë për një oficer policie. Bëhet fjalë për një oficer të mirë kualifikuar, të stërvitur në operacione dhe të suksesshëm, informacionet e cilit në të gjitha rastet e tjera kanë rezultuar të vërteta. Me e kuptoj. Atë cila ishte arsyeja që vetëm me, së paku merreshin në konsiderat, verifikoshin, dhe policia e shtetit ka struktura të shumta për ta verifikuar këtë gjë, sepse nuk ishte edhe larg fushkrye. Ne dimë që ajo zona e Krujës, Tiranë, Durrës, Leshës, një trekan me histori trafiku vërtet të mbreslanës për njerëz të ligjit. Verifikoshin se kemi edhe autor dhe tjetër Ramazan dhe Redian Raja janë dy të denoncuarit e Emilianos. Njëri sot është i arrestuar, i akuzuar për atentatin te prokurorit, të prokurorit Arjan Noja. Tjetri është ai që ka në Belgjik. Sistemuar në Belgjik për çështje trafiku. Dy veprat për të cilat ishin akuzuar më herët nga oficeri, na rezultojnë ti provojnë autoritetet perëndimore. Emiliano Nuhun do ta kemi në lidhje tani. Duhet të shpjegojmë një gjë. Emiliano është larguar nga Shqipëria dhe është në kamarë azil politik. Është në këto lloj procedurash, Emiliano nuk mund dali dot me fytyrë sepse
Rreth parë nuk duhet dekonspiroj vendin ku strehohet. Po, edhe për arsye sigurie, sigurisht. Sepse është një nga të infiltruarit në grupet më të mëdha trafiku të drogës dhe të krimit në Shqipëri, pra i rrezikohet jeta e tij dhe familjes tij. Në radhë të dytë, ai është në procedurat e azilantit politik dhe normalisht nuk mund të dalë dot me fytyrë. Por do ta kemi në lidhje të drejtë për drejtësh, në lidhje Skype, ai na ka vendosur një fotografi të thjesht për të një imazh për të një imazh sa për të bërë lidhjen. Emiliano, mirëmëngjes, mirë se erdhe në ABC në mëngjesit. Nuk e di e kam apo s'e kam. Mirëmëngjes edhe Çallaku. Mirëmëngjes. Unë jam Enkeli, ke edhe Basiri në studio. Atëre, sa po flisnim për një email që në 14 gusht të vitit 2018 ju ja keni drejtuar, ja keni quar drejtorit përgjithshëm të policisë, por në përdieni edhe të ministrit të brendshëm të kohës. Ju pra këtë gjë që ka ndodhur dje, e keni lajmëruar gati 2 vjet përpara apo jo? 2 vjet e gjysmë. Po, më shumë se 2 vjet. Cili ka qenë reagimi i shtetit? Në moment, unë do të shpjegoj që kam dërguar 2 e-maile, një datën 3 gusht, në të gabojmë, dhe një datën 14 gusht. Pra ndrejtorit përgjithshëm, përgjithë shtetit dhe ministrit kohës që ishte. I dërgova e-mailin e parë, nuk mora asnjë reagim nga institucioni, mendova mos fluksi punës madhe që kanë këto institucione, nuk i kanë kushtuar vëmendje e-mailit. E nisa për së dyti rreth mas dhe javësh, për sëri nuk mora asi kontakt nga drejtori për gjithë që minimum që ka detyrë parsore që ku me një informacion të rëndësisë lartë, si që kemi pasu më për para takime me drejtorat e për gjithë ku kemi pasu operacione të infiltruar. Kemi kryer dhe operacione të infiltruar në Europë, nuk është se kemi pasur vetëm në Shqipëri dhe kemi pasur në të tilla situata, kemi pasur direkt kontakte me prosh shumë të lartë policisë shtetit. Pra, kurse në rastin konkret nuk e kushtua si vëmendje informacionit. Dhe informacioni juaj ishte i ngjashëm me ato që ka ndodhur dje? Informacioni ka qenë për ky grup kriminal ose kjo familje mafioze, mund ta quajmë, kryente kultivim, trafik, droge, brenda dhe jashtë Shqipërisë, për plus dhe veprat e rënda penale, si që janë vrasjet me pagesë, që këshu ata e kanë filluar karrierën e tyre, të vrasjet me pagesë kanë kaluar për shkak të politikës, pas e kanë kaluar të trafiku i drogës e kanë shumë të ardhura. Gjatë kësaj periudhe ku ju keni punuar si infiltruar në këto grupe kriminale dhe ti qofsh se ti ke besuar autoriteteve për të hyrë kësaj aventure, sepse jeta jote ka ndryshuar në mënyrë dramatike, megjithatë të paktën ne duhet të themi faleminderit. Ju më thatë që keni punuar si infiltruar edhe jashtë shtetit, pra keni qenë në kontakt edhe me strukturat e huaja të policisë, apo jo? Drejtoria e Forcës Posaçme ka një sektor të agjentëve mbulim që ka bashkëpunim me të tëra shtetet europiane. Ka bashkëpunim të ndërsjellë, kanë nëshpërim marrëveshje dhe bazë marrëveshje detyrohen të japin agjentin infiltru dhe të marrin. Dhe ne kemi pasur rastin, jo vetëm unë, por agjentë të tjerë që aktualisht punojnë, kanë bërë operacione ndërkombëtare. Normalisht, ku kanë filluar operacionet nga shtetet e huaja, se Shqipëria nuk ka filluar të rralla operacionet që ka filluar Shqipëria me iniciativën e vetë. Janë detyruar për shkak se shtetet homologe kanë kërkuar agjent dhe është detyruar Shqipëria i ka dhënë agjent për të kryer këto operacione. Mund t'i bëjmë edhe pyetje, Emiliano, të pyesim edhe diçka tjetër që e kemi biseduar, ju e keni dëshmuar edhe herë tjetër. Një pjesë e rrëfimit tuaj ka pasur bënd edhe me Elbasanin dhe pikrish me një grup të strukturuar kriminal dhe me një telefonat që ka qenë një përgjim parandaluës, mos gaboj. Me je pa kota shpjegoj këtë pjesë në Elbasanin. Rreth vitit 2017, drejtoria përgjithshme ka pasur një procedim policor të hapur për një grup kriminal në Elbasan për të mbajtur vëzhgim dhe në përgjim. Për objekti kësaj pune ka qenë për ndalimi i veprave të mëdha penale, si që janë vrasje, për shkak se kishte informacion që mund të kryeshte krim i rënd.
dhe gjatë vëzhgimit dhe përgjimit që ka qenë plus ka pasur dhe informator në afërsi, mos ta them brenda se mos të përqepun, po në afërsi të grupeve kriminale që veprojnë dhe gjatë përgjimit, pa Andaluz nuk ka qenë përgjim procedural, ka qenë i telefonat, si që ta kam shpjeguar, midis Taulant Ballës në një personi shumë të fuqishëm në Elbasan, ku ky personi kërkonte Taulant Ballës telefon të merte masa për këta drejtus policie që kishte sjell, për ndryshe do t'i kthente lek që kishin investuar për fushat, bësh fjalë diku 3 milion euro që u dëgjua gjatë përgjimit. Dhe mbas kësaj telefonate nuk ka as gjatër më shumë pse një javë 10 ditë, të gjithë drejtus dhe policisë nga drejtoria asaj kohe deri te inspektori i zonës që mulonte ku mulonte këtë zonë që ka qenë në këtë grup kriminal, u pushuan direkt nga puna. Dhe, në bazë, çfarë ndodhi më pas, drejtoria e përgjithshme e ndërpreu operacionin, nuk e vazhdoi më, dhe nuk e referoi këto materiale në prokurori, që prokuroria të fillon dhe një procedim të me fillt, që të zbulon të provat në teshme. Okej, okay, do më thënë, kjo që sa pëthat e shumë e rëndë, sepse... Taulant Balla është kryetari i grupit parlamentar të Partisë Socialiste, është parti në pushtet, dhe ju thoni që ka përgjime që ai parat e ka paguar dhe pastaj favore në këmbim të atij investimi të bërë për fushat elektorale në miliona euro. Por ky përgjim, edhe Emiliano e di më mirë, po, që policia e shtetit sigurisht që ka DNA. Çfarë ka bërë me të? Ai duhet a i shërbende si indicje për të vijuar më tej procedurat, për përgjim procedural dhe për të shkuar tek provat, dhe prokuroria pastaj duhet investoj seriozisht në këtë çështje. Por, kemi sërish privilegjet tjera, a i përgjim mund tjetë zhdukun, tjetë azjesuar, mund tjetë hedhur në një kosh me herë, dhe kanë quar të fjalë shefit që të ambarua më të punë. Dhe veprimet, si shta Emilia, më pas, për lëvizjen e gjithë, si njërë drejtuës të drejtorisë policisë, konfirmojnë ndikimin dhe peshën e këti grupi strukturuar ndaj strukturuar shtetërore. Emiliano, informacioni që ti ke, a meret për bazë nga strukturat e huaja në luftën kundër krimit, sepse kjo është një luftë ndërkombëtare, nuk bëhet fjalë thjesht për diçka lokale, për një qarkë në Shqipëri, apo për qoftë edhe për një qeveri në Shqipëri. A i kanë marrë për bazë, a të thrasin ata për këtë histori? Strukturat e UE kanë marrë për bazë këto informacione, por objektit tyre nuk e shqetimi i politikanëve në thojë dhe politikanëve tanë, por ata kanë humbur besimin tek institucionet tona, nuk bashkëpunojnë me policinë shqiptare, as nuk kërkojnë, as nuk japin agjend në thojza për të kryer operacionet të mëdha antidrogë, se operacionet antidrogë që duken në televizor, që kanë një reklam shumë të madhe, o kanë brenda grupit një informator ose një agjend. Agjend është e pamundur, si që punojnë agjensit e huaj, është e pamundur që të kryen këto operacione me këto përmasa pa një person që është brenda grupit, që të informojnë korale. Dhe të tëra politikë homologe kanë për shkak të lidhjeve që kanë grupet kriminale me politikën, kanë humbur çdo lloj besimi. Dhe, kur djemë rëndom që bashkëpunoj policia shqiptare me një operacion, si që doli dhe dje që gjasë me policia shqiptare ka bashkëpunua, policia shqiptare nuk ka pasur asnjë informacion, por mbasi ka mbaruar operacionin në Belgjikë dhe në Gjermani, policit homologe i kanë kërkuar policit shqiptare të kryen disa veprime procedurale, si që është kontroli banesa të persona që ta kanë arrestuar. Dhe policia shqiptare thisht ka bërë kontrol banesa, nuk ka marrë pjesë në operacion, për shkak se ka humbur besim shumërin. Atëre, Basir, për të arritur në një lloj konkluzioni, mbas vrasjes Klodian Rashës është kërkuar me forcë dorëheqja e drejtorit të policisë dhe ministrit Brendshëm. Ministri Brendshëm e dha dorëheqjen me një herë, dhe askush nuk kuptonte pse Ardi Veliu nuk do të jepte dorëheqjen. Mbas kësaj historie, tani është më së kuptueshme pse nuk duhet të japi dorëheqjen. Unë do të thoja që Ardi Veliu pas Tahirit është kasaforta e shumë veprave të paligjshme të bërë nga policia e shtetit, qoftë edhe këtyre ngjarjeve të rënda, duke filluar nga vrasjet, nga trafiku i drogës,
pak kohë më parë, do thoj, jo më tepër se një muaj e gjysëm, me një qartë të rëndësishëm të vendit që ka problemet të rënda me krimin e organizuar, është emëruar një drejtori policie i cili është i dënuar me vendim formës prerje për trafik narkotikës jashtë Shqipërisë. Është drejtori policie aktualisht? Aktualisht. Kjo është një tjetër... Në një lokalitet të rëndësishëm? Shumë të rëndësishëm, Keli. Dhe në djelin time, dhe informacion është vërtet shumë i sakt, janë në djeni, janë favorët bërë nga qendra, nga vetë qeveria, nga eksponentë të rëndësishëm kësaj qeverie, mund të shkojmë edhe në piramidë në base, dhe nga njerëz të deleguar duke e përcjell qokën që u bë kjo punë. Arsyeja është e thjeshtë, ky zotëria do shkojë atje, sepse një njerëz që do të merret me zgjedhjet pas kuintave, i duhet ky për t'i bërë këtë punë te pista. Prandaj ai është vartës, ai ka fluturuar nga qefi kur ja kanë komunikuar ta personat me probleme. Kem pas edhe deputet që kanë lënë parlamentin për çështje të rekordeve kriminale, të cilëve u është bërë ky favor. E kuptoj. Pra, kur ai thoshte që edhe 500.000 të mblidhen, unë nuk e heq nga puna, do. Sepse nuk mund një drejtor me përgjegjësi detyrës dhe morale nuk mund ta emërojë njëri të tillë. Por Veliu është i kapur nga e shkuara e tij se në 2005, 2007 në dosjen e vettingut të tij ka materiale për të cilat çdo oficer policie do të lindë detyrë. Edhe jo të bëhet drejtori i përgjithshëm. Ndaj edhe ky network i njerëzve me telashe i mban në tryezë për të shërbyer shefit, ai që propozon dhe shkarkon Veliu. Por them se deri në fund vitit mbase mund të ketë zhvillime interesante rreth personazhit drejtori i përgjithshëm, që mund të lëkundin pozicionin ti dhe tërë. Sot është 22 djetor, dhe fund vitit. Për 8 ditë. Dishka një javë. Shqipëria për dhe njari edhe për 8 orë, jo për 8 ditë. Okej, unë të rekomendoj një roman shumë interesant të Aurel Plasarit, 10 ditët që nuk e tron ditë më botën. Shqipëria mund të lëkundin, është një lëkundin sismike policore që mund të prodhë njari interesante. Emiliano, të falenderoj për ndëryrjen në BCN. Zotë Deni, më falë, mund të shtore diçka tjetër? Pa tjetër, pa tjetër. Basi unë i nisa informacione zyrtare, institucionin për kace, pati neglijenës të tali nga institucionet. Më pasu në detyrova, si që dini që i kam denoncu në media. Prokuroria dhe policia ka detyrim ligjor të fillon të një procedim penal për ta persona që unë registrova, që në denoncova. E, kuptoj. Dhe, jo që nuk e filloj, por mas kërcënimit të kryeministit, kriminel në këtë ras do la unë dhe prokuroria ka registruar procedim penal kundër me në çdo shkelje ligjore. Dhe endës është përfunduar që është e mbjamin asë informacion. Me kuptoj. Mirë, pata një shkëputje të lidhjes me Emilianën. Prandaj, nuk u dëgjuaj gjysmë e fjalisë që e shtove ti. Emiliano, në gjithës e si do të falenderojmë për këtë ndërhyrje. Faleminderit aty Basir që erdhe në studio dhe që ku e di unë se nga njerë ku i gjenë guximin, po nejse, do më thëmë, kjo është profesioni jodë. Në kanë gjerë në dorë. Kuptoj. Unë e kisha planifikuar që të lidhesha edhe me Kosovën, me një tjetër zotëri, me Agim Agushin, i cili ka vendosur një rekord Guinness, nuk e di nëse ma bëjnë me shenjë, do të kemi, apo jo, okej, do t'alëm për nesër Agimin, atëre nuk vetët gjithë tjetër, vetëm se ABC e shëndetit me Dr. Esh Albana Dakën, vazhdoni që ndroni me ABC. A, dhe diçka, këtë material që policia mos lodhet, mos dvi dhe në redaksin ABC-s për ta kërkuar, këtë intervjis me Emiliano Nuhun, do ja vëmë në dispozicion jo vetëm policisë, po gjithë publikut edhe në kanalin ton YouTube, a që më tepër që do t'a ritransmetojnë. Kam frikë se nuk t'alodhë, nga që i nxjerr të lashtë duhet të verifikoj gjërat dhe duhet shkojë te ata njerëz se po do shkojë te ata njerëz se cilët e urdhërojnë. Është çik të lashtë këtë mesazh. Po ndoshta SPAK, ndoshta BKH-ja. Urojmë të zgjohen. Urdhë? Urojmë të zgjohen. Okej, mirëmëngjes edhe për Juri Kim. Atëherë vazhdojmë me Dr. Esh Albanin.